kri. Unë këtë rëmur të e pak shumë, ishte Rina. Po, po, futam burë kënë tje për këtë. Vete pëse, për zotë. O, bim, hajde dështë. Të që shke fletë me këtë? Të di unë. Së t'kanë pengu në atë na, he qa? Hajde në në madhe. A t'ka po krija? Me qëto? Po. Kine nejtë shumë dhe, a? Jo? Si koronado. E, fix. Se qa? Koronado. Së ti e ka po shkur të atë finë. Serial. Sa mirëm dhe qëta? Që janë bo mirëm dhe vërtej, da. Për gëllë e qik mjekrë në ndashi, edhe. A më dhe, se që ka të lezeqme. Fred, për dhe? Ne, ne, qëtë, vëshë një ole, ja. Nëllë, të bëjnë pak se... Lekë, shtë një, hajtë një. Me qëllë, sa qëtë. Qëra, a pëdan shëtë, qëtë, qëtë, a pëdan shëtë me t'i qëllë? Qëra, i bëllë si ka që rrëllë. Se i pas për me flakët. Në më mja qëllë, qëllë. Sa mirë ju mbo. Po bra, herës jeti i bëjmë, është një loj silucioni që i hirë dhe që mba shumë. Si me kënë kështë naturë, a pëshe? Si me posë për me kështë flë. E, po, të me si li ka bosh. Po, këtë në rrasë, se së dhe vëdëqish për që të ishë të dhe këmë. Në pëthashon një. Për që t'yush. Që të bërë? Për të bërë të e ka flëk. Po pëse me i kap nuk shkën? Për shumë? Mama, ju krejtë se taj për qatë i këmë bërë? Që, të është i bërë se ka që rrëtë. Në lëtë dhe qishë shëtë me ti, në? Po dhe. Të është një me se mi gjitë, më. Së taj ka që rrëtë. Së në mi gjitë, më. Qëtë i këmë bërë? Të qesëm pak se? A me t'i lënë shëtë se të rrinë? Po dhe, po, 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 bërë se ata që si janë adin hipis. Një bërë. Hej! Hej! A, dhe një dikush ku janë ato ku shonë dhe mdoja, bra? Shonë dhe mdoja, shonë dhe dhe dhe. U, zëti madhë. Prisa mësë. A shkurt? Shko të rrugë për rrugë, në një që të shkurt. Që? Bërë bërë shkurt. Së mi posë për me që shkurt.
Ne oldu?